Ne do të ndalemi tani së bashku në hapësirën e intervistës. Me mua në studio është bashkuar avokati Arbër Hoxha. Mirëdita mirëser, dhe kënaqësi që jeta në studio. Pak ditë më parë, gjykata e arbitrazhit vendosi në favor biznesmenit italian Francesco Becchetti, duke detyruar shtetin shqiptar që të dëmshpërblejë atë me 108 milion euro për mbylljen e televizionit Agon Channel. Pas këtij vendimi, kryeministri Rama deklaroi se Shqipëria do të dalë nga juridiksioni i kësaj gjykate. Pyetja e parë është, a mundet Shqipëria të dalë nga juridiksioni i kësaj gjykate dhe çfarë pasojash sjell ky vendim? Sigurisht, Shqipëria mund të dalë nga juridiksioni i çfarëdo lloj gjykate ndërkombëtare, qoftë arbitrazhit apo qofte edhe e juridikcionit normal. Shqipëria në vitin 2000, në dinin time, ka nëshkrua Konventën Europiane të arbitrajin nërkomtar, dhe në pas ka nëshkruar dhe Konventën të Washingtonit dhe të New Yorkut, që është rastin në fjale. Sigurisht, Republika e Shqipërisë është një shtetë sovran dhe mund marë pjesë ose mund të dalë në çfarë do lloj kohë. Por sigurisht që do të sillte disa efekte të ndryshme negative. Cila do të ishin ato? Përfshirë, qendra ndërkombëtare për zgjidhjen e mosmarrveshjeve të investimeve, siç është e quajtur, pra, nëse do ta shqiptarojmë ndryshe qendrën në Washington, gjykatën arbitrazhit, gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit në Washington, sigurisht që është një garanci shumë e madhe për gjithë investitorët, sidomos për gjithë ato investime të ashtu quajtura strategjike. Ma dhjetë të cilja në vëmendje të teleqikuesve që edhe marveshja e jacht Marina Durës parashikon si zgjidhje të mos marveshjeve këtë qendrë ndërkomtare, pra qendrë ndërkomtare të arbitrajit në Washington. Dhe sigurisht që do të afektonte dhe një pjesë të kësaj kontrate. Dhe do të pasilte një destabilitet në gjitha investimet të cilat janë duke u zhvilluar aktualisht në Shqipëri. Kjo është një gjykatë shumë e parapëlqyer nga të gjitha palët dhe do të sillte një destabilizim të rendit juridik për të gjitha ato shoqëri të cilat po investojnë në Republikën e Shqipërisë, sidomos shoqëritë huaja. Pra mund ta konfirmojmë që nëse vjen momenti të merret ky vendim do të ndikojë në përthithjen e investitorëve të huaj në Shqipëri, por edhe në besueshmërinë e qeverisë. As ka dyshimin më të vogël që do të ndikonte katërcipërisht, jo katërcipërisht në të gjitha investimet aq më tepër strategjike në territorin e Republikës së Shqipërisë, do të ulte kredibilitetin e Republikës së Shqipërisë në sy të ndërkombëtarëve, dhe mbi të gjitha nuk e di kush ja ka këshilluar zotit kryeministër, secili ka qenë ai këshilltar ligjor, pasi në rastin e fjalë, dalja apo jo nga konventa nuk do të pasillte asnjë pasojë juridike mbi çështjen në fjalë. Ajo është tashmë është një vendimarrje e formës së prerë. Fatkeqësisht, ka shumë pak forma për t'u shmangur këtij lloj detyrimi kaq të madh, dhe madje në optikën time është koha që administrata shqiptare duhet të reflektojë mbi këtë lloj vendimarrje të gjykatës ndërkombëtare të arbitrazhit. Unë nuk besoj që gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit aq më tepër me arbitra të zgjedhur nga vetë Republika e Shqipërisë, na pas ka pasur kaq shumë inat, sa që të vendosë pro një shtetasi i cili në Republikën e Shqipërisë është dënuar 17 vite burg. Kjo duhet parë dhe sigurisht që administrata shqiptare duhet të heqë dorë nga mënyra e të qeverisurit në formën më anadollake dhe në forma atavike të sistemit perandorak të fundit që ka qenë në Shqipëri të perandorisë otomane. Përqendruar edhe pak këtu, po ja u drejtoj pyetjen edhe pse ju në një farë forme e kthyet përgjigjen. A i shpëton do të qeveria shqiptare vendimit për dëmshpërblyer Becchettin? Ju mos gaboj përmendur se ka disa mënyra se si mund t'i shpëtoj. Pra, a do të kryhet kjo pagesë për cilën flitet? Fatkeqësisht, një nga format për të shpëtuar këtë është të ngrihen të gjitha fondet e Republikës së Shqipërisë në gjitha bankat e huaja. Që do të sillte si pasojë? Që do të sillte si pasojë jo një kolapsim të ekonomisë, por një rënje të saj. Ajo që mund të zgjidhet ndryshe është një marrëveshje me këste me kompanitë përfituese, pra me kreditorët e Republikës së Shqipërisë. Dhe kjo do të sillte apo duke e dëmshpërblyer, duke e rikthyer në territorin e Republikës së Shqipërisë. Pra ka disa marrëveshje të cilat mund të zgjidhen midis palëve pa paguar,
të cilat sigurisht nuk mund të nështrojnë të gjitha opinionit publik, pasi janë edhe një pjesë konfidenciale, dhe nuk mund të zbardhen të gjitha për publikon. Sigurisht në teritorin e Republikës së Shqipërisë ka juristë shumë të mirë, të cilat mund të gjejnë të gjitha hapësirat ligjore të mjaftueshme, për të mos bërë marrëzira të tilla dhe për mos t'i sugjeruar kryeministrit për të dalë nga konventa. Pra ka hapësira ligjore? Ka hapësira ligjore, sigurisht, por që duhet të kontraktohen juristët më të mirë, të cilët fatkeqësisht nuk punojnë në administratën publike shqiptare. Cilat janë hapat ligjore që ndiqen në këtë rast, nëse vendyn kërkon që të dalë nga gjykata? Një nga hapat ligjore është mbledhja e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, shfuqizimi i ligjit për katës për të cilin është miratuar konventa e New Yorku dhe konventa e Washingtonit, dhe mbaroi gjithë historia, pra nuk është ndonjë hap shumë i madh për të mbajtur. Ajo që duhet mbajt parasysh nga qeveria shqiptare, por edhe nga legislativi shqiptar, është se çfarë pasojash ekonomike shumë të rënda do të sillte për Shqipërinë dalja nga kjo. Pra, është njësoj si të presësh një pemë të gjithë, sepse ka rënë një sëmundje shumë e vogël. Administrata shqiptare duhet të reflektojë, pasi ne kemi edhe një memorie shumë të shkurtër si kom, mos të harrojmë që ju më parë se para 7-8 viteve, për një ndërtesë, për një palatë të ndërtuar në det, me leje të falsifikuar, Republika e Shqipërisë ka paguar mbi 5.5 milion euro, bërë fjalë për palatin në shprishur në Vlorë. Dhe ka paguar si pasoj e vendimarrjes së gjykatës europiane drejtave të njeriut. Pse? Sepse nuk ka respektuar ligjin procedural. Pra, në themel mund të kesh të drejtë, pra ligji ndahet në dy forma, ligji material dhe ligji procedural. Në materie, si qeveria shqiptare ka pasur të drejtë, por ajo që ka ceduar në administratën, dhe që rëndom fatkesisht, është zbatimi i procedurës. Dhe zbatimi i procedurës pasjell të tilla lloj vendimesh. Dhe ndonjëherë është më mirë të respektohet edhe procedura, pasi sillen edhe pasojat të tilla. Pra për t'ju kthyer pyetjes tuaj, mjafton që të mblidhet Parlamenti i Republikës së Shqipërisë, të shfuqizojë ligjin për katës për të cilin ka miratuar Konventën Evropiane për gjykatën e arbitrazhit, ndërkombëtare të arbitrazhit, të shfuqizojë ligjin që ka miratuar për Konventën e New Yorkut dhe të Washingtonit dhe mbaron. Dhe tërhiqet. Dhe mbaron. Po për t'ju drejtuar të njëjtën pyetje tani, po për një moment që vlen të ndalemi, sigurisht ne e patëm në vëmendje, për mënyrën se si mund të shpëtojmë nga pagesa e beketit, edhe pse duket se mund të jetë një shërbim privat, në këtë rast mund të bëjmë një të mirë drejtuar shtetit, se bëhet fjalë për 108 milion euro dëm shpërblim. Cilat janë këto klauzola, këto hapësira ligjore që mund të shfrytëzohen e që ende nuk janë marrë parasysh? Njëra formë është ankimimi i këtij lloj vendimi. Duhet kemi parasysh diçka edhe për publikun që palët zgjedhin që t'i drejtohen një institucioni ndërkombëtar, që është gjykata ndërkombëtare të arbitrazhit, për mos u sorollatur pa fund në sistemet gjyqësore shqiptare apo të vendeve të huaja, sepse nuk është vetëm sistemi gjyqësor shqiptar që është në krizë, jam pothuajse në gjithë edhe në Europën perëndimore aq më tepër në Itali. Dhe vendimi i gjykatës është i formës së prerë, pra vendimi i gjykatës të arbitrazhit është i formës së prerë. Megjithatë, për disa klauzola specifike të marrëveshjes apo edhe të ligjit, lejohet që të bëhet ankim. Dhe ankimi pastaj mund të kthehet, mund të aprishet. Ku bëhet ankimi? Ankimi bëhet pranë të njëjtës gjykate, pranë qendrës ndërkombëtare për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve të investimeve, e cila është në Washington. Tani më nuk janë më 3 arbitra, po zgjidhet një numër më i madh arbitrash, dhe sigurisht mund të kemi shpresa të lehta për ta kthyer çështjen pranë juridiksionit shqiptar apo qoftë edhe atij italian. Shqiptar do të ishte akoma më kjo është njëra nga zgjidhjet. Zgjidhjet e tjera pastaj janë zgjidhje gri, të cilat... Cilat janë zgjidhjet gri? Në zgjidhjet gri nuk mund t'i themi në televizion, sepse... Nuk kuptojnë kompromis me spalve, çfarë nuk kuptojnë? Përveç kompromisin me spalve, janë zgjidhjet të cilat kanë të bëjnë me zgjidhjet të cilat në njerë implementojnë nga studiot avokatore, për të fshehur të ardhurat e individve të caktuar, të cilat nuk janë as të liqme, as të paliqme,
Dhe nuk i rekomandojnë shteteve që ta bëjnë këtë lloj zgjidhje gri, megjithatë në rastin konkret edhe mund të bëhet ndaj një personi të tillë. A ka shtete të tjera që kanë dalë në mënyrë të njëanshme nga kjo gjykatë? Në dinjen mund bëjmë në precedent. Në dinjen time shtete që të cilat janë në territorin e Evropës nuk ka. Pastaj shtete të cilat janë në territorin e Afrikës Perëndimore dhe mund të ketë, por shtete serioze të cilat duan të dalin në mënyrë të njashme, në mënyrë të njashme të dilet, se ata nuk do të në nëzirin kur, por problemi është, unë nuk do ja rekomandoj asë kërë ministrit, asë legislativit shqiptar që të dalim nga këto lloj marrëveshjes në kontare. Nga në tjetër, Partia Demokratike i ka bërë thirrje kontrollit lartë shtetit që të hetoj mbrojtjen që ka bërë Shqipëria në arbitrazh. A ka qenë ajo e dura apo jo, sipas jush? Për mua nuk ka që duar, me sa dini kam dhe kam parë mbrojtjen, nuk ka që duar mbrojtja, ka që duar ajo që sa po thashmë, si për, ka që duar procedura e ndikur ndaj Zotit Beketi, ka që duar, si që ka që duar në Gjykatën Evropiane e Drejtave të Njeriut, procedura e ndikur ndaj prishjes së këtij pallati, i cili ka qenë bidet dhe me akte të falsifikuara dhe pavarësisht saj ne humbëm, pra Qeveria e Republikës së Shqipërisë humbi pranë Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njeriut. Qeveria e Republikës së Shqipërisë humbi sepse administrata shqiptare nuk ka ndjekur procedurën e përcaktuar nga kodi procedurës administrative dhe ligjet përkatëse dhe prandaj e kemi humbur. Pra nuk e kemi humbur çështjen për shkak të një mbrojtje të dobët. E kemi humbur çështjen sepse administrata shqiptare nuk ka respektuar procedurën. Nuk e kemi humbur çështjen sepse arbitra ndërkombëtar pas kanë inat Shqipërinë dhe pas kanë qenë Beketin. Kjo do të ishte anadollake dhe tepër ballkanike ta mendoje këtë një gjë të tillë. Ju falenderoj që shumë të mua në studio. Ju falenderoj.